Letërsia Shqipe në kurthin e Kadares, nga Leonard Visi. Në fatkesinë e saj, prej kohësh, letërsia Shqipe identifikohet vetëm me emrin e Kadares, dhe jo se nuk mund të identifikohej edhe me emrat të tjerë të letrave kombëtare, por duket se një pjesë e tyre dal nga dal e humbën peshën. Sot, vendi i mbretit të letërsisë shqiptare është i zënë. Pretendenti hipi në fronjë qysh më herët dhe tani më, duhet një revolucion për të rrëzuar prej andej. Por, konkurentët e ti më të fort përsa ishin gjallë, tani më nuk jetojnë. Ndaj, ai është i lirë të mbretëroj, dhe mbretërimi ka koston e vetë, të cilën duhet të mbajnë mbi shpinë me të drejtën e literit. Prej kohësh, Ismail Kadaresh jon suksesin e të qenit në majt të top listës e shkrimtarve shqiptar. Zyrtarisht është thënë, me qarqet letrare dhe nga maja piramidës drejtuese, se ai është më i miri ndër letrarët që janë ende aktiv, edhe pse në botën e artit në përgjithësi dhe në atë të shkrimtarve në rastin konkret, të gjithë janë gjeni, por të pasbuluar ose të pakuptuar në kohën e tyre. Por disa zëra më të thelluar kritikësh letrar bëjnë me dije se Kadare i ka eklipsuar edhe ata që bën epokën e letrave shqipe, para Rencit e tij. Pra, duke marrë për bazë këto lloj analizash dhe prapashtesat që i shtohen shkrimtarit për të treguar kapacitetin e tij, dilet në përfundimin se ai është më i miri i të gjithë trevave dhe i të gjithë kohrave përsa u përket atyre që i përkasin mentalitetit shqiptar. Sa e mirë qenë mund të merret kjo? Cili është kandari i përdorur si një simace për të vlerësuar në kilogram talentin e një shkrimtari? Dhe a ka peshore që mund t'i jap atij në mënyrë të patjetërsueshme sasinë e bindjes për të mbretëruar, qoftë edhe pa kuror? Ky është një abuzim fund e krye. Pasi pesha e talentit është e vështirë për t'u krahasuar dhe etalonet në art nuk janë të qëndrueshme. Ajo që është e mirë për njëri, nuk është e mirë për dikë tjetër. Një shkrimtar i vlerësuar si patalentuar sot mund të jetë një gjeni nesër, po si shkrimtar. Thjesht ndryshojnë kohët dhe qasja ndaj llojit të letërsisë. Duke u përmbajtur metodologjisë së vjetër, jemi mësuar me idenë që shkrimtarët, ashtu si dhe piktorët, ta marrin famën pas vdekjes. Madje të bëhen edhe të pasur pasi e kanë lënë botën e të gjallëve. Padyshim, kjo është një teori e tej kaluar tashmë. Pasi në kohët e sotme, mund të jesh po ti që i shijon frytet e punës tënde për sa i gjallë mbi the. Duhet veç një agent letrar që të gjejë tregun dhe pak marketing, që me fjalë të thjeshta do të thotë dalje në gazetë, televizor, dhe mund të jetosh në profesion të lirë, si askush shkrimtar tjetër. Kadare e ka të kompletuar prapavijën e tij, duke u dhënë dhe shansi më i madh për të qenë i lirë në profesion. Por, cila është kostoja që shkrimtari të mbajë dhe staf? Pra, të ketë në dispozicion njerëz që i shërbejnë makinerisë së tij. Në rastin e Kadares, ka qenë vetë shteti i cili ka marrë në dorë fatin e tij. Në kohën e diktaturës e egër po se po, por jo pak dhe në vitet e demokracisë liberale. Ndaj ai është nga ata autorë që po i shijon frytet e punës së mundimshme, përsa kohë është gjallë, pikërisht falë dhe këti ingranajji të vënë në punë qysh herët. A është një veprimtari e suksesshme kjo që meriton termin pakt me djallin, dhe se ky pakt e ka ndihmuar atë të hip dhe në fron? Kur shkroi generalin ushtrisë së vdekur, Kadare, me siguri nuk e dinte se shkrimtarët e tjerë bashkohës, dashur pa dashur, ranë në kurthin e letërsisë së tij, sepse generali, edhe pse sprova e parë rëndësishme në prozë që ishte botuar prej tij, qelloi të ishte një kryevepër. Këtë, sigurisht ai nuk e bëri me kast për të ngritur çarkun. Pasi për një 27 vjeçar, i cili ende nuk e dinte se ku do ta nxirrte udha e jetës, ishte ende herët të futej në labirintin e logaritmeve për të ardhmen. Por padyshim, më pas do të ishte ai iniciatori i ngritjes së çarqeve e do të bëhej një mjeshtër kurthesh e leqesh. Por si arriti ta bënte këtë? Do të ishte ai që do të sprovonte publikun me tema të mëdha të aktualitetit, duke guxuar matje të jepte një bojë fytyrës së portretit të diktatorit. Gjë që për hir të vërtetës, për shkrimtarët e tjerë ishte krejt tabu. I vënë në qendër të kritikave të her pashershme, për shkak të lënjes në hije të strategjisë socrealiste në një vepër letrare. Kadare mori një kthes dhe zgjodhi të merrej me temat historike dhe mitet. Shtrirja e gamës kohore dhe vetë temave të përzgjedhura bëri që ai të merrte copën më të madhe dhe më të mirë natyrisht të tortës për të lënë në tavolinën letrare copza e më shumë thërrime. Këto ishin kurthet e tij të reja, por këtë herë jo rastësore, por të përllogaritura mirë. Askush pas tij nuk do të guxonte të shkruante romane me të njëjta tema. Shkaku ishte i thjeshtë. Kadare kishte ngritur goxha lart stekën. Të kapërceje mbi këtë limit, duhet të kishe vërtet stofin e gjeniut. Për të kaluar poshtë stekës ishte shumë e lehtë.
por kjo nuk do t'i jepte askujt medaljen e heroit. Katere, i ka futur të gjithë në kurth, shkrimtar të vjetër e të brezit më të ri. Por dhe ata që nuk kanë qenë gjallë në majtë lavdisë vetë, sërish, i quan drejt këti kurthi. Kjo e rriti dimensionin e ti, qoftë dhe në mënyrë artificiale. Por një gjë e tillë kishte edhe një risk, ndoshta të paparashikuar, i cili prodhoi dhe një defekt kryesor, sepse bota letrare shqiptare sot ecën mbi paterica, ku njëra prej tyre mban emrin e Kaderes. Ai vazhdon të cilësohet si autori më i mirë shqiptar, më i përkthyeri dhe më i kërkuari në treg. Dhe nëse ai është kampioni, ende nuk dim të kemi një nën kampion, apo qoftë dhe një sfidant. Ai është i vetëm atje në majën e Olimpit, dhe natyrisht mund të mbretërojë, qoftë dhe i pakurorzuar. Ndërkohë që mes përgëdheljeve dhe anatemimeve mediatike, të cilat i janë bërë shkrimtarit në vazhdimsi, pjesë e kostos së mbretërimit, është thënë se shkëlqimi i shkrimtarit në tregun perëndimor të letërsisë ishte një dhuratë e pushtetit të kaluar, i cili për shkak të interesave të ngushta i vuri në dispozicion gjithçka që i duhej për ta marrë këtë shkëlqim. Mbi të gjitha, ai pati luksin të kishte një përkthyes të jashtëzakonshëm nga franqishtja dhe agent marketingu që ditën të vendosin marrëdhënie me botues të ndryshëm në emër të shtetit. Dhe kjo tashmë nuk është më top secret. Ndoshta këtu qëndron dhe kleçka e të bërit pakt me djallin. Por po aq në DNA është edhe fakti se sistemi politik i para viteve 90 të shekullit kaluar hodhi në tregun perëndimor, po aq dhe në lindje edhe disa shkrimtar të tjerë shqiptar, por që lexuesi për te kufive nuk i ka përdiu dot. Rezultoi se në tregun e ashpër të një marrëdhënie kapitaliste, ku nuk pyet njeri për shokun, mikun e partin, vetëm vepra e shkrimtarit Kadare arriti të rezistojë, madje duke pasur një tërheqje maksimale. Padyshim, ai diti ta shfrytëzoi mirë situatën konjunkturale dhe vetë dhuratën që i bëri shteti deri në vitet 90, sepse me rënien e regjimit, rrugët u mbyllën dhe shkrimtarët mbetën jetim. Tanimë, një shkrimtar shqiptar të botohet në një gjuhë të huaj, i duhet të kalojë në stërmundime dhe sërish të mos ketë suksesin e garantuar. Gjithsesi, për çapjet e tij për të krijuar një disidencë artificiale post-diktaturë nuk kanë pasur ndonjë rezultat për të marrë parasysh. Dhe po aq e nevojshme ishte pompimi i shkrimtarit Kadare si një armik ndaj regjimit komunist. Letërsia e tij ka arritur të thyejë me sukses rregullat strikte të realizmit socialist dhe e tija botës së mbyllur të shqiptarëve një dritare, nga ku çdo lexues mund të shihej përtej. Dhe kjo ishte mjaftueshme për ta nxjerrë atë nga vatha e shkrimtarëve dogmatik. Kadare, përveç se një shkrimtar i mirë, do të ishte edhe një hero, nëse vërtet do të ishte përplasur ashpër me regjimin, ajsa të vijë në diskutim liria e tij, gjë që nuk rezulton. Por duket se kompromisi apo pakti me djallin e ka kompromentuar jo pak. Ndoshta edhe pse për këtë shkak nuk e arrin dot Nobelin e shtrenjtë, ai sërish mbetet në majën e letrave shqipe.